I vinë një qësi kanale. Real show nëse e ka e këshur që të vedo, nuk e di kur shkjep, mirë po nëse e ka e këshur që të vedo, merre që të format vedove edhe bëne me youtuber atjerë. Shumë kësha dosh me padu youtuber atjerë. Edhe ju komentoni se cilin youtuber do të tartë shumë me bo real show. Real show nëse e këshur që të vedo, që I komentet cilin youtuber tjetër do të me e bo që të voj vedo, me cilin youtuber tjetër. Përshëndetet, dashur shikues, bëhet fjalë për një djalë I cili është një djalë granit edhe unë për që je një djalë edhe një djalë jo djalë Po knatësi me thonë Ti ke një qëllim shumë të rëndësishëm sepse je një djalë për që ata edhe kombo një rrugë gotë është pikrisht ai simboli, është emni I lojrave të tua që është ShqipGaming ShqipGaming ShqipGames. Jo domosdoshmërisht. Sot diçka, mos e bën rrogat. Kam një terren e parë ku më pas para YouTube. E gaboni kompjuterin, tashmë se trimni. Kam pas fatin që më pas kompjuter. Gjenit, mësuj pak edhe për ndjekësat e tu që janë shumë të numër që të ndjekin me qi je prezent në shumë shtëpi shqiptare duke Qashtu e kena dhe dhe më thonë Edhe raportin, mardonin që... E kena sigur show dhe më Shkoll fillore e kun pas në dalume prej mësusës mësme Qi? Kur ka qenë kontaktu ju ti parë? Para rreth 4 vjetë kur kun postu Video në parë është me datën dhe më thonë 15 janar 2016 Me 14 janar e kun hop kanalën Me 15 nuk kanë video parë që kun postu Njëgësisht nuk kanë video parë që ja kun meditu edhe që ja kun punu Qatë është të është doktor ose policë ose krejt janë në regull, po... Maramense. Unë besaj që nëse një punë është ondra jote, ti nuk është janë vështë për I fëmive. Arsua është fëmija, dhe më dhënë, nëse I pëlqenë I fëmijë, sa I se go probleme. Që ti prej kjerit, I një është kelem edhe grajke. Kjo është një ti sem, po ka shumë. Gjonit, kush është mosha ose targeti I njerëzve? Që ty të ndjekin... Shikim por njerëzit mendojnë që... Jënë veçmija! ShqipGaming... Kështë është bo pak bajat, sepse ka nërë në materija. Po prap se prap. Granit, po du me të vit diçka. Granit, inderum du me të pyt edhe diçka tjetër. Inderum, a mund është me na kalëzu? Po jo! Do që të mi shikuz, këtë granit qelen që bërë shojmë këto e që unë kom zgjellë që ta shi sot... Jetë të e bërë punën mirë. Do me thonë ku ka mirë. Granit e koka mirë